Tregtarët e tregut ambulant në Zdrajl të Shkodrës kanë zhvilluar një protest për para bashkisë. Tregu mbyllë rreth 3 javë më parë për shkak se nuk plotëson të kushtet në parandalimin e koronavirusit dhe tregtarët thonë se mbetën në rrugë të madhe. Po kënë ne i papon tash një muaj, a s'ka në kurditor, a si sen, dëmtujen e bol, por përgjigjes në kord. Një përfaqësi e tyre u takua me krye bashkiaken Voltana Ademi, e cila u la afat 10 ditë për zgjidhjen e problematikës. Por për tregtarët e zgjidhja është e thjeshtë, dua një vend ku të tregtojnë, pasi siç thonë është i vetmi aktivitet që u çon bukë në shtëpi. Na ta caktojnë një copë vend, ku me shit, edhe na paguim kundrejt një pagë, si tashu interesishme. E tregu, ku se di kur bëhet tregu. Ata u shprehen se u hoqën nga tregu pa u lajmëruar më parë dhe nëse kjo gjendje do të vazhdojë, situata do të rëndohet edhe më tepër për ta, pasi janë të pasiguruar dhe nuk përfitojnë nga paga e luftës. S'kene paguar si vajtoksit, pse më rrejt? Ne agen punë të zezë. Ndërkohë në Fier, punonjësit e një qendre tregtare protestuan për mos marrjen e pagës e luftës dhe për këtë fajsojnë punëdhënësit. Ata thonë se janë hequr nga skema e sigurimeve në muajin prill dhe për këtë arsye u refuzohet pagesa. Pa një fije shpresë për jetën e këtu. E kemi lënë punën që në 12 plus 2 muaj e gjysmë pronari nuk na ka paguar rrogat. Në vazhdimsi, tregtarë dhe disa kategori të tjera të punësuarish kanë protestuar për refuzimin e pagës së luftës, të premtuar nga qeveria për ata që u preken nga masat kufizuese kundër përhapjes së koronavirusit.